Pasha Zëte deklarohet e Gani Thoqit e ka vrarë familjen e shokut. Unë sa bëjshë në stacionin policor dhe e lajmërova rastin për këto grafitet denigruse kundër familjes një respektivisht kundër vllautin Fadil Gecit, i cili ka dëshmuar të vërtetën në pra gjykatës speciale të Republikës Kosovës e formuar nga Hashim Thoqi dhe ajo gjykatë është Republikës Kosovës është janë brapa sajnë shtetë bashkuat Amerikës, bashkimi Evropian dhe këto grafite denigruse unë mendoj që janë të iniciuara nga një organizat Liria Kohemen e në posë emnin Liria Hashime për ju bëjt bje që valoj unë këto Hashimet kom qef me i punu po po thëmë sinqeresht unë jam këtu para juve ditën ata që mi kanë bra shok të notën kom pason para një 23 vjetë s'kam e lo gurë për rëtëllu për me izbëllu dhe tash ka orë fundi edhe ju ka orë dhe atyre pak fundi ju ka kolë visti po ju duke që ju kolë këtë dhe po jes, ju kolë këtë dhe i ftej krejtë rëst ata Putinin Miloshin e të zgjoj e në verin e titën e në qëtë edhe Hashimja pe i broj e në dvje këtu se familje baraktarit rrë sërë e deligru jem den baba den këtu kur i kumbra unë shkijet, aja Hashimja i ka thot pushkës kaka. Lovi ti u konut be Gani Thoqi u konut be. Pasha Zëte deklarote e Gani Thoqit e ka rëthu familje një shori. Pasha Zëte deklarote e Gani Thoqit e ka vra familje një shori. Ka më orë, bas një kuë, ka më morë veshke. O, tash është problemi, ata e në mënu më më denigru edhe, në qashtu qështë për mënu e në ata dhe në atës. Qërë mënyre me grafite? Pa tash jo me grafiteve që dynë me do tjera pa përndryshë. Cili besoni se... Rajoni farë denigrimi. Hashimes dhe... Qa me bo Hashimes dhe ata Hashimes dhe duhet që ashtu. Cili besoni se do tjetë ndikimi deklaratës Fadil Gecit... Po, në shë jam gjukazë, në shë me ditë qa bëna gjukazë. Qa ka me... Qa ti unë me konkrit gjukazë që ndikat deklarata. Asë nuk jam prokuror. Unë jam qytetari Republikës Kosovës. Unë kam liftu për lirinë e Kosovës. Babgjyshi jam ka liftu për e Babgjyshi të Hashim Thoqit. Se në një drizi kolla A besoni që ja u kafshi i mozhen dherin vitin 1956 shqiptarve të tirriti, si në një drizi, a i rrani më konë këllëshin, për qëfar këllëshin, babgjyshi jam u konë komandant këllëshin, babgjyshi jam ja u kalon 74.000 km, komunistave ata kam pru 28.000 km Shqiprin, dhe ata livduhet në patriota në atratorë. Mere një me mëmë, qëfar patriotizmi bëjnë. A për një një kërstumë? Jo, mëre, nuk për një e friksumë se kërstumë po, unë ju thashtë dhe policisë, gjithka që mund në vjem mas kësoj, Mas kësoj e ka një emën, e ka një adres, dhe ne dim ko është e adres të Hashimja. Dhe dhe ti dyshan të... Ja, s'ki, ti tërë këtu, që a kjena me dyshu, përka ka vullaj aty? A i lu dhe vajtë që përka ka vullaj aty?